Në arkivat e vjetra të Sigurimit të Shtetit, të fshehura në një dosie me vullë të kuqe, gjendet një dokument që nuk duhej të ekzistonte kurrë. Është një listë me 28 emra artistësh që duhej të hiqeshin nga skenat shqiptare pas festivalit të 11 në Tiranë në vitin 1972. Emrat ishin shënuar me shkronja të zeza, të shkruara me makinë shkrimi, dhe secili kishte një kod numerik pranë tij që tregonte shkallën e rrezikut ideologjik. Por në fund të listës, me bojë të kuqe, dikush kishte vizuar një emër dhe kishte shkruar në dorëshkrim: "Jo, urdhër nga lart." Emri i vizuar ishte Vaçe Zela. Kush kishte fuqinë të ndryshonte një vendim të sigurimit? Kush guxonte të shkruante urdhër nga lart në një dokument kaq të ndjeshëm? Dhe çfarë kishte bërë Vaçe që emri i saj të ishte në atë listë të zezë që nga fillimi? Për të kuptuar këtë mister, duhet të kthehemi në atë vit të trazuar, ku Shqipëria e Enver Hoxhës po kalonte nëpër një nga periudhat më të errëta të saj. Festivali i 11 i këngës në Radio Televizionin Shqiptar nuk ishte thjesht një garë artistike. Ishte një fushëbetejë ideologjike, ku çdo notë muzikore, çdo fjalë e tekstit, çdo lëvizje e artistit në skenë, shqyrtohej me lupë nga komisarët e partisë. Pas festivalit, dhjetra artistë u thirrën në seli të sigurimit. Disa u dërguan në kampe pune, të tjerë u dënuan me burgim. Akuzat ishin gjithmonë të njëjta: influencë perëndimore, dekadencë borgjeze, devijim nga realizmi socialist. Por Vaçe Zela, që kishte qenë fytyra kryesore e festivalit, që kishte kënduar me një pasion që dukej shumë i lirë, shumë i pavarur për standardet e kohës, nuk u prek kurrë. Ajo vazhdoi të këndonte, vazhdoi të udhëtonte, vazhdoi të ishte ylli më i ndritshëm i muzikës shqiptare. Si ishte e mundur kjo? Njerëzit filluan të pëshpritnin. Në korridoret e radiotelevizionit, në sallat e provave, në baret ku artistët mblidheshin pas orës së punës, të gjithë bënin të njëjtën pyetje. Kush e mbron Vaçen? Disa thonin se ajo kishte një lidhje të fshehtë me dikë shumë lart në hierarkinë e partisë. Të tjerë besonin se Enver Hoxha personalisht e admironte zërin e saj dhe kishte dhënë urdhër që ajo të mos prekej. Kishte edhe ata që mendonin se Vaçe kishte bërë një marrëveshje me sigurimin, se ajo raportonte për kolegët e saj në këmbim të mbrojtjes. Por e vërteta ishte shumë më e ndërlikuar, shumë më e dhimbshme dhe shumë më njerëzore se çdo teori komplotiste. E vërteta fillonte me një vajzë të re nga Lushnja, që kishte ëndërruar të këndonte që kur ishte fëmijë dhe që tani, në kulmin e famës së saj, gjendej e burgosur në një kafaz ari që shkëlqente nga jashtë, por ishte i mbyllur nga të gjitha anët. Vaçe Zela lindi në vitin 1939 në Lushnje, në një familje modeste, por me dashuri për artin. Babai i saj punonte si nëpunës në bashki, ndërsa nëna ishte rrobaqepëse. Që në moshë të vogël, Vaçja tregoi një talent të jashtëzakonshëm për muzikën. Zëri i saj kishte një cilësi të veçantë, një ngrohtësi që prekej thellë në zemër dhe një fuqi që mund të mbushte çdo sallë pa nevojë për mikrofon. Në moshën 15 vjeç, ajo fitoi një konkurs lokal të këngës dhe u vërejt nga një pedagog muzike që punonte në Tiranë. Ky pedagog, një grua e moshuar me lidhje në Ministrinë e Kulturës, e mori Vaçen nën krahun e saj dhe e solli në kryeqytet. Vitet e para në Tiranë ishin të vështira. Vaçja jetonte në një dhomë të vogël bashkë me tre vajza të tjera që studionin në konservator. Ato hanin bukë të thatë dhe çaj, dhe shpesh kalonin ditë të tëra pa ngrënë mish sepse nuk kishin para. Por Vaçja nuk u dorëzua kurrë. Ajo provonte çdo ditë, orë pas ore, duke përsosur teknikën e saj, duke mësuar repertor të ri, duke studiuar stilet e këngëtarëve të mëdhenj shqiptarë dhe italianë. Në vitin 1958, në moshën 19 vjeç, ajo u pranua në ansamblin e këngëve dhe valleve popullore. Ishte fillimi i një karriere që do ta bënte atë legjendë. Por suksesi erdhi me një çmim. Në Shqipërinë e Enver Hoxhës, të qenit artist nuk do të thoshte vetëm të këndoje bukur. Do të thoshte të ishe një propagandist i regjimit. Çdo këngë duhej të miratohej nga partia. Çdo tekst duhej të lavdëronte socializmin, punën kolektive, luftën kundër armiqve të klasës. Artistët që guxonin të shprehnin individualitet, që guxonin të tregonin emocione shumë personale, konsideroheshin të rrezikshëm. Dhe Vaçe Zela, me zërin e saj plot pasion, me mënyrën se si mbyllte sytë kur këndonte, sikur po jetonte çdo fjalë të tekstit, ishte shumë e rrezikshme. Por ajo ishte edhe shumë e dashur nga populli. Njerëzit e adhuronin. Kur ajo dilte në skenë, sallat mbusheshin plot. Kur ajo këndonte në radio, të gjithë ndalin punën për ta dëgjuar. Kjo dashuri e popullit ishte mburoja e saj, por ishte edhe zinxhiri i saj. Në vitin 1962, Vaçja u martua me Nexhmedin, një inxhinier që punonte në Ministrinë e Industrisë. Martesa u bë me pompa të mëdha dhe u konsiderua si bashkimi i dy familjeve të mira socialiste. Por prapa dyerve të mbyllura, martesa nuk ishte ajo që dukej. Nexhmedini ishte një burrë ambicioz që e shihte gruan e tij si një biletë për të ngjitur në hierarkinë e partisë. Ai e detyronte Vaçen të pranonte çdo ftesë për të kënduar në ngjarje partiake, të merrte pjesë në çdo delegacion që udhëtonte jashtë vendit, të buzëqeshte dhe të falënderonte partinë në çdo intervistë. Kur Vaçja u ankua se ishte e lodhur, se donte të kalonte më shumë kohë me fëmijët e saj, Nexhmedini i tha, Ti nuk je vetëm gruaja ime, ti je pronë e popullit, dhe populli kërkon që ti të këndosh. Kjo fjali e thyer, pronë e popullit, do të përsëritej në mendjen e Vaçes për vite me radhë. Ajo nuk ishte më një grua e lirë. Ajo ishte një simbol, një ikonë, një mjet propagande. Dhe sa më shumë suksese arrinte, aq më shumë e ndiente se po humbte veten. Por çfarë mund të bënte? Nëse refuzonte të këndonte, do të akuzohej për sabotazh. Nëse kërkonte të largohej nga skena, do të konsiderohej armike e popullit. Ajo ishte e burgosur në famën e saj, e mbyllur në një kafaz që e gjithë Shqipëria e admironte nga jashtë, por që nga brenda ishte i ftohtë dhe i errët si një qeli burgu. Dhe pastaj erdhi viti 1972, viti që do të ndryshonte gjithçka. Viti kur emri i Vaçe Zelës u shkrua në listën e zezë të sigurimit dhe pastaj u fshi me bojë të kuqe nga një dorë e panjohur. Por përpara se të zbulojmë kush ishte ajo dorë, duhet të kuptojmë çfarë ndodhi në atë festival të mallkuar, në atë skenë ku Vaçja këndoi sikur po këndonte për herë të fundit në jetën e saj. Çfarë pa sigurimi në performancën e saj që e bëri aq të rrezikshme? Dhe pse dikush me fuqi të madhe vendosi ta shpëtonte? Festivali i 11 i këngës në Radio Televizioni Shqiptar u hap në mbrëmjen e 28 janarit të vitit 1972. Ishte një natë e ftohtë dimri dhe Tirana ishte mbuluar me borë. Por brenda Pallatit të Kongreseve, ku zhvillohej festivali, ajri ishte i nxehtë dhe i mbushur me tension. Në sallë ishin ulur anëtarët e birosë politike, ministrat, gjeneralët dhe elita e partisë. Në rreshtat e pasëm ishin artistët, intelektualët dhe disa qytetarë të zakonshëm që kishin pasur fatin të marrin biletë. Por të gjithë e dinin se ky nuk ishte thjesht një festival, ishte një provë. Një provë për të parë kush ishte besnik ndaj linjës së partisë dhe kush po devijonte. Javët para festivalit, Enver Hoxha kishte mbajtur një fjalim të ashpër kundër influencës perëndimore në kulturën shqiptare. Ai kishte akuzuar disa artistë se po imitonin stilet e huaja, se po harronin rrënjët e tyre popullore, se po bëheshin vegla të imperializmit kulturor. Fjalimi kishte krijuar panik në mesin e artistëve, të gjithë po përpiqeshin të dukeshin sa më tradicionalë, sa më shqiptarë, sa më besnikë ndaj socializmit. Por Vaçe Zela kishte zgjedhur një rrugë të ndryshme. Ajo kishte vendosur të këndonte një këngë që e kishte shkruar vetë, një baladë dashurie që fliste për një grua që priste burrin e saj të kthehej nga lufta. Kënga nuk përmendej partinë, nuk përmendej socializmin. Ishte thjesht një histori njerëzore, e thjeshtë dhe e dhimbshme, e kënduar me një pasion që vinte nga thellësia e shpirtit. Kur Vaçja doli në skenë, salla u bë heshtje. Ajo mbante një fustan të thjeshtë të zi, pa stolitë e zakonshme, pa grim të tepruar. Flokët i kishte të lidhura prapa dhe fytyra i dukej e lodhur, sikur nuk ishte fjetur prej ditësh. Ajo u ul në një karrige në mes të skenës, pa orkestër, pa shoqërim, vetëm me një kitarë akustike që e mbante një muzikant i ri në anë të saj. Dhe pastaj filloi të këndonte. Zëri i saj mbushi sallën si një valë, i butë në fillim, pastaj gjithnjë e më i fuqishëm, i mbushur me një dhimbje që nuk mund të fshihej. Ajo këndonte për një grua që priste, që shikonte rrugën çdo ditë, që dëgjonte çdo zhurmë në derë me shpresë se ishte ai që po kthehej. Por ai nuk kthehej kurrë, dhe gruaja mbetej vetëm, me kujtimet dhe me lotët. Në sallë, njerëzit filluan të qanin, gratë nxorën shami dhe i fshinë sytë, burrat ulën kokën. Edhe disa nga anëtarët e birosë politike, njerëz që ishin mësuar të mos tregonin kurrë emocione, u panë të prekur. Por në rreshtin e parë, një burrë nuk po qante. Ai po shënonte diçka në një bllok shënimesh të vogël. Ishte Llambi Ziçishti, një nga drejtuesit e Sigurimit të Shtetit, një njeri që kishte dërguar qindra njerëz në kampe pune dhe në burgje. Ai po shënonte çdo detaj të performancës së Vaçes, mënyrën se si mbyllte sytë, mënyrën se si dridheshin duart e saj, mënyrën se si zëri i saj thyhej në momentet më emocionale. Dhe në fund të shënimeve ai shkroi një fjali që do të vendoste fatin e Vaçes. Individualiste, sentimentaliste, rrezik për moralin socialist. Pas festivalit, Vaçja u kthye në shtëpi e shkatërruar. Ajo e dinte se kishte shkelur rregullat e pashkruara. Kishte treguar shumë emocion, shumë individualitet, shumë nga vetja e saj e vërtetë. Dhe në Shqipërinë e Enver Hoxhës, kjo ishte një krim. Ajo i tha burrit të saj se kishte frikë, se ndjente se diçka e keqe po vinte. Por Nexhmedini e qortoi. Ti je paranoike, i tha ai. Ti je Vaçe Zela, askush nuk guxon të të prekë. Por ai gabonte, sepse në ato ditë, pas festivalit, Sigurimi po përgatiste një operacion të madh. Një operacion për të pastruar skenën shqiptare nga elementët e dyshimtë. Dhe emri i Vaçe Zelës ishte në krye të listës. Por pastaj ndodhi diçka e çuditshme. Tre ditë pas festivalit, Llambi Ziçishti u thirr në një takim urgjent në zyrën e Enver Hoxhës. Askush nuk e dinte se çfarë u diskutua në atë takim, por kur Ziçishti doli, fytyra ishte zbehtë. Ai u kthye në zyrën e tij, mori listën e zezë me 28 emra dhe me një stilolaps me bojë të kuqe vizoi emrin e Vaçe Zelës. Pranë tij shkroi, Jo, urdhër nga lart. Dhe kurrë nuk foli për këtë me askënd. Por njerëzit që punonin me të thanë se ai nuk ishte më i njëjti pas asaj dite. Ai dukej i shqetësuar, i heshtur, sikur po mbante një sekret që po e hante nga brenda. Çfarë kishte ndodhur në atë takim? Çfarë i kishte thënë Enver Hoxha Llambi Ziçishtit që e bëri të ndryshonte vendim? A ishte vërtet Enveri që kishte dhënë urdhrin, apo ishte dikush tjetër, dikush edhe më i fuqishëm, dikush që qëndronte në hije? Dhe çfarë çmimi kishte paguar Vaçe Zela për këtë mbrojtje? Sepse në ditët që erdhën pas asaj, Vaçja filloi të ndryshonte. Ajo u bë më e heshtur, më e tërhequr. Ajo vazhdoi të këndonte, por diçka në zërin e saj kishte vdekur. Sikur ajo po këndonte me urdhër, jo me zemër. Sikur ajo kishte humbur atë shkëndijë që e kishte bërë të veçantë. Njerëzit e vunë re, por askush nuk guxoi të pyeste. Sepse në Shqipërinë e asaj kohe, disa pyetje ishin shumë të rrezikshme për t'u bërë. Në një apartament të vogël në rrugën Dëshmorët e Kombit, ku Vaçe Zela jetonte me familjen e saj, ekzistonte një dhomë që askush nuk lejohej të hynte. Ishte një dhomë e vogël në fund të korridorit, me një dritare që shikonte nga oborri i brendshëm i pallatit. Vaçja e mbante atë dhomë të kyçur gjithmonë dhe çelësin e mbante në një zinxhir rreth qafës së saj të fshehur nën bluzë. Fëmijët e saj ishin mësuar të mos pyesnin për atë dhomë. Burri i saj, Nexhmedini, kishte provuar disa herë të hynte, por Vaçja i kishte thënë se ajo ishte dhoma e saj personale, vendi ku shkruante këngë dhe ku ruante kujtimet e saj më të çmuara. Por e vërteta ishte shumë më e errët. Brenda asaj dhome, në një sirtar të fshehur nën dyshemenë e drurit, Vaçja mbante një dosje të trashë me letra. Ishin raporte. Raporte që ajo kishte shkruar me dorën e saj, me shkronjë të vogël dhe të kujdesshme, për kolegët e saj artistë, emra, data, biseda, dyshime. Gjithçka që sigurimi i kishte kërkuar. Sepse ky ishte çmimi i mbrojtjes së saj. Ky ishte sekreti që po e hante nga brenda. Vaçe Zela nuk ishte shpëtuar nga lista e zezë sepse dikush e donte. Ajo ishte shpëtuar sepse kishte pranuar të bëhej sytë dhe veshët e sigurimit në botën e artit shqiptar. Marrëveshja kishte filluar tre vjet më parë, në vitin 1969, kur Vaçja ishte thirrur për herë të parë në selinë e sigurimit. Ajo kishte menduar se ishte thirrur për të dhënë dëshmi për dikë tjetër, siç ndodhte shpesh me artistët. Por kur hyri në zyrë, ajo gjeti vetëm një burrë të ulur pas një tavolini të madh druri. Ai nuk i tha emrin e tij, por Vaçja e kuptoi menjëherë se ai ishte dikush i rëndësishëm. Ai fliste me një zë të qetë, pothuajse të butë, por çdo fjalë e tij mbante një kërcënim të fshehur. Ai i tha Vaçes se partia e admironte talentin e saj, se populli e donte. Se ajo kishte një të ardhme të shkëlqyer përpara. Por pastaj, ai nxori një dosje dhe e hapi para saj. Brenda ishin fotografi, fotografi të Vaçes duke biseduar me një diplomat italian në një pritje zyrtare, fotografi të saj duke qeshur me një gazetar francez që kishte ardhur për të bërë një reportazh, fotografi të saj duke lexuar një revistë të huaj muzikore që dikush ia kishte dhuruar. Asnjë nga këto gjëra nuk ishte ilegale, por burri i tha Vaçes se ato mund të interpretohen në mënyra të ndryshme. Ne e dimë se ti je besnike, i tha ai. Por ka njerëz që mund të mos e kuptojnë këtë. Ka njerëz që mund të mendojnë se ti ke lidhje me të huajt. Dhe ne nuk duam që emri yt të njolloset me akuza të tilla. Ne duam të të mbrojmë. Vaçja e kuptoi menjëherë se çfarë po ndodhte. Ajo po shantazhohej. Por ajo nuk kishte zgjedhje. Nëse refuzonte, ato fotografi do të përdoreshin kundër saj. Ajo do të akuzohej për spiunazh, për lidhje me të huaj, për tradhti. Karriera e saj do të mbaronte, familja e saj do të vuante, fëmijët e saj do të stigmatizohen. Kështu që ajo pranoi. Ajo pranoi të raportonte për kolegët e saj. Jo gjëra të mëdha, i tha burri, vetëm gjëra të vogla, kush thotë çfarë, kush lexon çfarë, kush takohet me kë. Gjëra që çdo qytetar i mirë socialist do t'i raportonte në mënyrë vullnetare. Dhe në këmbim, ajo do të mbrohej. Emri i saj nuk do të shfaqej kurrë në asnjë listë të zezë. Ajo do të vazhdonte të këndonte, të udhëtonte, të jetonte jetën e saj të privilegjuar. Ishte një marrëveshje e thjeshtë, një marrëveshje që do ta shndërronte Vaçe Zelen nga një artist në një bashkëpunëtor të sigurimit. Tre vjet më vonë, kur emri i saj u shfaq në listën e zezë pas festivalit të 11, Vaçe e kuptoi se marrëveshja nuk po funksiononte më. Ajo kishte bërë gjithçka që i kishin kërkuar, kishte shkruar raporte për dhjetëra kolegë. Kishte raportuar biseda private, dyshime, gjeste të vogla që mund të interpretohen si devijim ideologjik. Por tani, për shkak të performancës së saj emocionale në festival, vetë ajo ishte bërë e dyshimtë. Sigurimi po e konsideronte si një rrezik, dhe kjo do të thoshte se ajo nuk ishte më e dobishme për ta. Ajo ishte bërë një barrë, dhe barrat eliminoheshin. Por pastaj ndodhi diçka që Vaçja nuk e kishte pritur. Dikush më lart se sigurimi, dikush që kishte fuqi absolute, vendosi ta shpëtonte. Jo sepse e donte, jo sepse e admironte, por sepse ajo i duhej për diçka tjetër, për një plan që ishte shumë më i madh se karriera e një këngëtareje. A e dini se çfarë ndodh kur një artist i famshëm bëhet bashkëpunëtor i sigurimit? A mund ta imagjinoni peshën e atij sekreti, atë ndjenjë të vazhdueshme faji që ha shpirtin çdo ditë? Vaçe Zela jetoi me këtë sekret për vite me radhë, duke buzëqeshur në skenë, ndërsa brenda saj diçka po vdiste ngadalë. Dhe pyetja që duhet të bëjmë nuk është vetëm kush e shpëtoi, por çfarë kërkoi ai në këmbim. Në mbrëmjen e 5 shkurtit të vitit 1972, një makinë e zezë Benz me xhama të errëta u ndal para hyrjes së pallatit ku jetonte Vaçe Zela. Ishte ora 9 e mbrëmjes dhe rruga ishte e zbrazët. Dy burra në kostume të zinj dolën nga makina dhe u ngjitën në katin e katërt ku ishte apartamenti i Vaçes. Ata trokitën në derë tre herë, me një ritëm të caktuar që dukej si një kod. Nexhmedini, burri i Vaçes, hapi derën dhe u zbeht kur i pa. Ai i njihte ata burra, ishin nga sigurimi. Por kësaj here ata nuk kishin ardhur për ta arrestuar, ata kishin ardhur për ta marrë Vaçen. Shokja Zela duhet të vijë me ne, tha njëri prej tyre me një zë të ftohtë. Ka një takim të rëndësishëm. Vaçja që ishte në dhomën e gjumit duke i vënë fëmijët në shtrat, dëgjoi zërat dhe doli në korridor. Zemra i rrahte me forcë. Ajo e dinte se çfarë do të thoshte një takim i rëndësishëm në orën 9 të mbrëmjes. Do të thoshte marrje në pyetje. Do të thoshte akuza. Do të thoshte fundi. Por kur ajo u ul në sediljen e pasme të makinës dhe makina filloi të lëvizte nëpër rrugët e errëta të Tiranës, ajo vuri re se nuk po shkonin drejt selisë së sigurimit. Ata po shkonin në drejtim të bllokut, zonës së mbrojtur ku jetonin anëtarët e birosë politike dhe familjet e tyre. Vaçja nuk guxoi të pyeste. Ajo thjesht u ul në heshtje, me duart e shtrënguara në prehër, duke u përpjekur të kontrollonte dridhjen që po i pushtonte trupin. Pas 15 minutash, makina u ndal para një vile të madhe me mure të larta dhe porta hekuri. Porta u hap automatikisht dhe makina hyri në oborr. Vaçja u shoqërua brenda vilës nga njëri prej burrave, ndërsa tjetri mbeti në makinë. Brenda, vila ishte e mobiluar me luksos, me tavolina të importuara, me tapet persian, me piktura në mure. Ishte një botë krejtësisht e ndryshme nga apartamenti i saj i vogël dhe i thjeshtë. Burri e udhëhoqi në një sallë pritjeje dhe i tha të priste. Pastaj ai doli dhe e la vetëm. Vaçja priti për atë që i dukej si një përjetësi, por në të vërtetë ishin vetëm 10 minuta. Pastaj dera u hap dhe hyri një burrë i veshur me një kostum gri të qetë, me flokë të thinjur dhe me një shprehje fytyre që ishte njëkohësisht e butë dhe e ftohtë. Vaçja e njihte atë fytyrë. E kishte parë në gazeta, në televizion, në postera. Ishte Mehmet Shehu, kryeministri i Shqipërisë, njeriu i dytë më i fuqishëm në vend pas Enver Hoxhës. Ai u ul në një kolltuk përballë saj dhe e shikoi për disa sekonda pa folur. Pastaj buzëqeshi, por ishte një buzëqeshje që nuk arrinte në sy. Shokja Zela, tha ai me një zë të qetë. Ju jeni në telashe të mëdha. Por unë jam këtu për t'ju ndihmuar. Vaçja nuk dinte çfarë të thoshte. Ajo thjesht e shikoi, duke pritur që ai të vazhdonte. Mehmet Shehu nxori një cigare, e ndezi dhe tymoi ngadalë para se të fliste përsëri. Emri juaj është në një listë, tha ai. Një listë e njerëzve që konsiderohen të rrezikshëm për partinë. Ju e dini këtë apo jo? Vaçja lëkundi kokën ngadalë, ajo e dinte. Mehmet Shehu vazhdoi. Kjo listë do t'i dorëzohet shokut Enver brenda dy ditësh. Dhe kur ai ta shohë emrin tuaj atje, ai do të jetë i zemëruar. Ai do të kërkojë shpjegime. Dhe njerëzit që kanë përgatitur këtë listë do të duhet të justifikojnë pse emri i Vaçe Zelës, këngëtares më të dashur të popullit, është atje. Dhe ata do të gjejnë justifikime. Ata gjithmonë gjejnë justifikime. Ai bëri një pauzë dhe e shikoi Vaçen drejtpërdrejt në sy. Por unë mund ta heq emrin tuaj nga ajo listë. Unë mund t'ju shpëtoj, por ju duhet të bëni diçka për mua. Vaçja ndjeu një valë të ftohtë që i kaloi nëpër trup. Ajo e dinte se çfarë po vinte. Ajo e dinte se çdo shpëtim kishte një çmim. Çfarë duhet të bëj? pyeti ajo me një zë që mezi dëgjohej. Mehmet Shehu u ngrit nga kolltuku dhe shkoi drejt dritares. Ai qëndroi atje për disa sekonda duke shikuar jashtë në errësirën e natës para se të kthehej dhe të fliste. Djali im Skënderi është 20 vjeç, tha ai. Ai është një djalë i zgjuar, i talentuar, por ai ka një problem. Ai është i dashuruar me artin, me muzikën, me botën që ju përfaqësoni. Dhe kjo është një dobësi. Në këtë vend, dobësitë shfrytëzohen nga armiqtë. Unë dua që ju të bëheni mentore e tij. Dua që ai të kalojë kohë me ju, të mësojë prej jush, të jetë afër jush. Dhe dua që ju të më raportoni për të. Jo si një spiune, por si një mbrojtëse. Dua të di me kë takohet, çfarë thotë. Çfarë mendon? Sepse nëse ai bën ndonjë gabim, nëse ai bie në kurth të armiqve, unë duhet ta di përpara se të jetë shumë vonë. Vaçja e kuptoi menjëherë se çfarë po ndodhte. Mehmet Shehu nuk po i kërkonte të mbrojë djalin e tij. Ai po i kërkonte ta spiunonte. Ai po e përdorte atë si një mjet për të kontrolluar jetën private të djalit të tij. Dhe në këmbim, ai do ta shpëtonte nga lista e zezë. Ishte një marrëveshje e ndyrë, e neveritshme, por ishte e vetmja mënyrë për të mbijetuar. Vaçja ndjeu një ndjenjë të thellë turpi dhe neverie për veten e saj, por ajo e dinte se nuk kishte zgjedhje. Ajo lëkundi kokën ngadalë. Do ta bëj, tha ajo. Mehmet Shehu buzëqeshi përsëri, dhe kësaj here, buzëqeshja ishte më e gjerë, më e kënaqur. E dija që ju do të kuptonit, tha ai. Ju jeni një grua e zgjuar, dhe gratë e zgjuara dinë se si të mbijetojnë në këtë botë. Atë natë, kur Vaçja u kthye në shtëpi, Ajo nuk i tha asgjë burrit të saj. Ajo shkoi drejtpërdrejt në dhomën e saj të fshehtë, hapi sirtarin nën dysheme dhe shtoi një faqe të re në dosjen e saj. Në krye të faqes shkroi: Skënder Shehu, djali i kryeministrit, objektivi i ri. Dhe ndërsa shkruante, ajo ndjeu se diçka brenda saj po thyhej përfundimisht. Ajo nuk ishte më Vaçe Zela, këngëtarja që bënte njerëzit të qanin me zërin e saj. Ajo ishte bërë një kukull, një mjet, një vegjël në duart e njerëzve që mbanin pushtetin. Dhe çmimi i mbijetesës së saj ishte shpirti i saj. A mund ta imagjinoni se si ndihej Vaçe Zela në atë moment? A mund ta kuptoni peshën e asaj marrëveshjeje, atë ndjenjë se po tradhtonte jo vetëm të tjerët, por edhe veten e saj? Dhe pyetja që duhet të bëjmë është, a kishte vërtet zgjedhje, apo ajo ishte thjesht një viktimë e një sistemi që e detyronte të bëhej bashkëfajtore në krimet e tij? Në muajt që pasuan atë takim të fshehtë në vilën e Mehmet Shehut, Vaçe Zela filloi të takohej rregullisht me Skënder Shehun. Takimet organizoheshin në mënyrë diskrete, zakonisht në shtëpinë e Vaçes ose në studio të provave ku ajo punonte. Skënderi ishte një djalë i hollë, me flokë të gjatë për standardet e kohës, me sy të zgjuar dhe me një pasion të vërtetë për muzikën. Ai solli me vete një kitarë akustike në takimin e parë dhe i kërkoi Vaçes t'i mësonte teknikat e këndimit tradicional shqiptar. Vaçja u habit nga sinqeriteti i tij. Ai nuk dukej si djali i një kryeministri të fuqishëm. Ai dukej si një djalë i thjeshtë që donte të mësonte, që donte të krijonte, që donte të ishte diçka më shumë se emri i familjes së tij. Por Vaçja e dinte se ajo nuk mund të harronte pse ishte atje. Çdo mbrëmje, pas çdo takimi me Skënderin, ajo shkonte në dhomën e saj të fshehtë dhe shkruante një raport. Ajo shkruante për çfarë kishin folur, çfarë këngësh kishin provuar, çfarë kishte thënë Skënderi për jetën e tij, për miqtë e tij, për ëndrrat e tij. Ajo përpiqej të mbante raportet sa më neutrale, sa më të pafajshme, por e dinte se çdo fjalë që shkruante mund të përdorej kundër atij djali të pafajshëm, dhe kjo e bënte të ndjehej si një tradhëtare, si një gënjeshtare, si një grua që kishte shitur shpirtin e saj për të mbrojtur lëkurën e saj. Por pastaj, diçka e papritur ndodhi. Vaçja filloi të kujdesej vërtet për Skënderin. Ajo filloi ta shihte jo si një objektiv që duhej monitoruar, por si një djalë të ri që kishte nevojë për udhëzim, për mbështetje, për dikë që e kuptonte. Skënderi i tregoi asaj për presionet që ndjente nga familja e tij, për pritshmëritë që kishin për të, për frikën që ndjente se nuk do të ishte kurrë mjaft i mirë. Ai tregoi se si babai i tij, Mehmet Shehu, ishte një burrë i ftohtë dhe i largët, që e trajtonte si një ushtar që duhej të trajnohej, jo si një bir që duhej të duhej. Dhe Vaçja, që vetë kishte jetuar nën presionin e pritshmërive të të tjerëve, që vetë kishte ndier peshën e famës dhe të detyrës, e kuptoi atë djall më mirë se kushdo tjetër. Ajo filloi të shkruante raporte më të shkurtra, më të përgjithshme. Ajo filloi të fshihte detaje që mund të interpretohen në mënyrë negative. Ajo po përpiqej të mbrojë Skënderin, edhe pse kjo do të thoshte të rrezikonte veten e saj. Por kjo nuk mund të vazhdonte përgjithmonë, sepse Mehmet Shehu nuk ishte budalla. Ai e vuri re se raportet e Vaçes po bëheshin gjithnjë më pak të dobishme. Dhe një ditë, në fund të vitit 1972, ai e thirri përsëri në vilën e tij. Kësaj here, takimi ishte më i shkurtër dhe më i ftohtë. Mehmet Shehu nuk u ul. Ai qëndroi në këmbë, me duar pas shpine, dhe e shikoi Vaçen me një shprehje të ashpër. Raportet tuaja nuk janë të mjaftueshme, tha ai. Ju po më fshihni diçka. Ju po përpiqeni të mbroni djalin tim, por kjo nuk është puna juaj. Puna juaj është të më thoni të vërtetën. Të gjithë të vërtetën. Vaçja u përpoq të shpjegonte, por Mehmet Shehu e ndërpreu me një lëvizje të dorës. Dëgjoni me kujdes, tha ai me një zë të ulët por kërcënues. Unë ju shpëtova nga lista e zezë, unë ju dhashë jetën tuaj mbrapsht, por nëse ju nuk e mbani anën tuaj të marrëveshjes, unë mund ta heq atë mbrojtje po aq shpejt sa e dhashë. Dhe jo vetëm kaq, unë mund të sigurohem që emri juaj të shtohet në lista të tjera, lista që janë shumë më të rrezikshme se ajo e parë. A më kuptoni? Vaçja lëkundi kokën me lot në sy. Ajo e kuptoi. Ajo ishte e burgosur në një kafaz që po bëhej gjithnjë më i ngushtë. Ajo nuk kishte asnjë rrugëdalje. Ajo duhej të vazhdonte të raportonte, të vazhdonte të tradhtonte, të vazhdonte të jetonte me atë peshë të tmerrshme në shpirt. Por historia e Vaçe Zelës dhe e Skënder Shehut nuk mbaroi atje. Në vitet që erdhën, ajo vazhdoi të ishte mentorja e tij dhe ai vazhdoi të besonte tek ajo. Ai nuk e dinte kurrë se ajo po e raportonte. Ai nuk e dinte kurrë se çdo fjalë që i thoshte asaj, shkonte drejtpërdrejt te babai i tij. Dhe kur në vitin 1981 Mehmet Shehu vdiq në rrethana misterioze që regjimi i quajti vetëvrasje, dhe kur e gjithë familja Shehu u arrestua dhe u dënua si armiq të popullit, Skënder Shehu u dërgua në një kamp pune në veri të Shqipërisë. Ai vuajti atje për vite me radhë, i torturuar, i uritur, i shkatërruar fizikisht dhe mendërisht. Dhe gjatë gjithë asaj kohe, ai mendonte për Vaçe Zelën, për gruan që e kishte mësuar të këndonte, që e kishte dëgjuar, që e kishte kuptuar. Ai nuk e dinte se ajo kishte qenë pjesë e sistemit që e kishte shkatërruar. Kur Skënderi u lirua në vitin 1991, pas rënies së regjimit komunist, ai u përpoq të gjente Vaçen. Por ajo kishte ndryshuar. Ajo ishte bërë një grua e vjetër, e lodhur, e thyer nga pesha e sekreteve të saj. Kur ata u takuan, për herë të fundit, në një kafe të vogël në Tiranë, Skënderi i tha asaj se ajo kishte qenë e vetmja dritë në errësirën e jetës së tij të re. Dhe Vaçja, me lot në sy, nuk guxoi t'i tregonte të vërtetën. Ajo thjesht e përqafoi dhe i kërkoi falje, pa shpjeguar për çfarë. Dhe Skënderi, që nuk e kuptoi kurrë, e falte pa ditur se për çfarë po e falte. A mund ta imagjinoni dhimbjen e Vaçe Zelës në atë moment? A mund ta kuptoni peshën e asaj fajësie, atë ndjenjë se ajo kishte kontribuar në shkatërrimin e një djali të pafajshëm që i kishte besuar? Dhe pyetja që duhet të bëjmë është, kush është fajtor në këtë histori? Vaçe Zela që pranoi të bashkëpunonte për të mbijetuar? Mehmet Shehu që e detyroi të bëhej spiune e djalit të tij? Apo sistemi i tërë që e bëri tradhtinë të vetmen mënyrë për të mbijetuar? Në një mëngjes të ftohtë të marsit në vitin 1973, Vaçe Zela u zgjua me një dhimbje të fortë në gjoks që nuk ishte fizike. Ishte një dhimbje që vinte nga brenda, nga një vend që asnjë mjek nuk mund ta arrinte. Ajo shkoi në banjë dhe u shikua në pasqyrë. Dhe ajo që pa e tronditi. Fytyra që e shikonte mbrapsht nuk ishte më fytyra e gruas që kishte qenë dikur. Ishte fytyra e dikujt që kishte moshuar 10 vjet në vetëm një vit. Rrathët e zinj nën sy, linjat e thella rreth gojës, shikimi i zbrazët që nuk ishte më atë shkëndijë që e kishte bërë të veçantë. Ajo preku fytyrën e saj me gishta që dridheshin dhe pyeti veten, Kush jam unë tani? Çfarë kam bërë me veten time? Por ajo e dinte përgjigjen. Ajo kishte shitur shpirtin e saj copë për copë, raport pas raporti, gënjeshtër pas gënjeshtre, derisa nuk kishte mbetur asgjë nga gruaja që kishte qenë dikur. Por ajo që Vaçja nuk e dinte, ishte se sekretet e saj nuk ishin aq të fshehura sa ajo mendonte. Në botën e sigurimit, ku çdo bashkëpunëtor monitorohej nga bashkëpunëtorë të tjerë, ku çdo raportues kishte dikë që raportonte për të, asgjë nuk mbetej e fshehtë përgjithmonë. Dhe kishte një grua që e dinte gjithçka për Vaçe Zelen. Emri i saj ishte Nexhmije Hoxha. Gruaja e Enver Hoxhës, gruaja më e fuqishme në Shqipëri pas burrit të saj. Nexhmije kishte qenë gjithmonë e dyshimtë ndaj Vaçes. Ajo e kishte parë se si burri i saj, Enveri, e dëgjonte Vaçen në radio me një vëmendje të veçantë, se si ai ndalonte të lexonte dokumentet kur zëri i Vaçes dilte nga altoparlanti, se si ai buzëqeshte lehtë kur dëgjonte atë zë të ngrohtë dhe të plotë pasion. Nexhmije nuk ishte xheloze në mënyrën tradicionale, por ajo ishte një grua që nuk toleronte asnjë formë rivali, as në politikë, as në art, as në zemrën e burrit të saj. Kështu që Nexhmije kishte filluar të mbledhë informacion për Vaçe Zelën. Ajo kishte njerëzit e saj në Sigurimi, njerëz që ishin besnikë asaj personalisht, jo partisë, jo Enverit, por asaj. Dhe këta njerëz i kishin sjellë asaj kopje të raporteve që Vaçja shkruante, kopje të dosjes së saj të fshehtë, kopje të marrëveshjes që ajo kishte bërë me Mehmet Shehun. Nexhmije kishte lexuar gjithçka me një kënaqësi të ftohtë. Ajo kishte zbuluar se Vaçe Zela, këngëtarja që populli e adhuronte, ishte në të vërtetë një kukull e kontrolluar nga Mehmet Shehu. Dhe kjo ishte një informacion shumë i vlefshëm, sepse Nexhmije e urrente Mehmet Shehun. Ajo e konsideronte atë si një rival të burrit të saj, si dikë që kishte shumë pushtet dhe që mund të bëhej i rrezikshëm. Dhe tani, ajo kishte një armë kundër tij. Ajo kishte provën se ai po përdorte një artist të famshëm për qëllimet e tij personale, se ai po shfrytëzonte sistemin e sigurimit për të kontrolluar djalin e tij. Kjo ishte një devijim, një shkelje e rregullave, një gjë që mund të përdorej për ta shkatërruar. Por Nexhmije nuk veproi menjëherë. Ajo ishte një grua e durueshme, një grua që dinte se si të presë momentin e duhur. Ajo mbajti atë informacion për vete, duke e ruajtur si një kartë që do ta luante kur të vinte koha e duhur. Dhe ndërkohë, ajo filloi të ndërtonte një rrjet rreth Vaçe Zelës, një rrjet që do ta izolonte atë, që do ta bënte të ndjehej gjithnjë e më të vetmuar, gjithnjë e më pafuqishme. Ajo filloi të përhapë thasheteme të vogla në qarqet e elitës partiake. Thasheteme se Vaçja po bëhej shumë e famshme, shumë e pavarur, shumë e rrezikshme. Thasheteme se ajo po harronte se nga vinte, se kush e kishte bërë atë që ishte. Thasheteme se ajo po fillonte të besonte në famën e saj, të mendonte se ishte e paprekshme. Dhe këto thasheteme, të pëshpëritura në veshët e duhur, filluan të bënin efekt. Njerëzit filluan të shikonin Vaçen me sy të ndryshëm. Filluan të pyesnin, Pse ajo është kaq e mbrojtur? Çfarë e bën atë kaq të veçantë? Çfarë sekretesh mban ajo? Dhe Vaçe e ndjeu këtë ndryshim. Ajo e ndjeu se diçka po ndryshonte rreth saj, se ajri po bëhej më i ftohtë, se njerëzit po largoheshin prej saj. Kolegët e saj artistë, që dikur e përshëndesnin me ngrohtësi, tani i kalonin pranë me një përshëndetje të shkurtër dhe të ftohtë. Drejtorët e radio-televizionit, që dikur e ftonin në çdo ngjarje të rëndësishme, tani po fillonin ta anashkallonin. Ajo po bëhej e padukshme, edhe pse ishte ende në kulmin e famës së saj. Dhe kjo e bënte të ndjehej edhe më të vetmuar, edhe më të pafuqishme, edhe më të burgosur në atë kafaz ari që shkëlqente nga jashtë, por ishte i errët dhe i ftohtë nga brenda. A e kuptoni se çfarë do të thotë të jesh i famshëm por i izoluar, të jesh i adhuruar nga mijëra njerëz por të mos kesh asnjë mik të vërtetë, asnjë person që mund t'i besosh? A mund ta imagjinoni atë ndjenjë të vetmisë absolute që Vaçe Zela po jetonte çdo ditë? Në verën e vitit 1974, Vaçe Zela mori një ftesë për të kënduar në një koncert madhështor në Pallatin e Kongreseve, një koncert që do të transmetohej drejtpërdrejt në televizion dhe që do të shihej nga e gjithë Shqipëria. Ishte një nder i madh, një shenjë se ajo ishte ende në favor të partisë. Por kur Vaçe arriti në sallën e provave dy ditë para koncertit, ajo gjeti diçka që e tronditi. Në listën e këngëve që duhej të këndonte, kishte një këngë të re që ajo nuk e kishte parë kurrë më parë. Titulli ishte Himni i Besnikërisë dhe teksti ishte shkruar nga vetë Nexhmije Hoxha. Vaçe e lexoi tekstin dhe ndjeu një valë të ftohtë që i kaloi nëpër trup. Kënga nuk ishte thjesht një lavdërim i partisë, ishte një mesazh i koduar, një paralajmërim i fshehtë. Teksti fliste për një grua që kishte harruar se nga vinte, që kishte menduar se ishte më e fortë se partia, që kishte besuar se mund të luante me zjarrin pa u djegur. Dhe në fund, kënga përfundonte me këto fjalë, Por partia sheh gjithçka, partia di gjithçka, dhe partia nuk harron kurrë. Vaçe e kuptoi menjëherë se kjo këngë ishte për të. Ishte një mesazh nga Nexhmije Hoxha, një paralajmërim se ajo po monitorohej, se sekretet e saj nuk ishin aq të fshehura sa ajo mendonte, se ajo ishte në rrezik. Por çfarë mund të bënte? Nëse refuzonte të këndonte këngën, do të akuzohej për insubordinacion, për mungesë besnikërie. Nëse e këndonte, do të ishte si të pranonte fajin e saj, si të pohonte se ajo ishte vërtet ajo grua për të cilën fliste kënga. Ishte një kurth i përsosur, një situatë pa rrugëdalje. Dhe Nexhmije Hoxha e dinte këtë. Ajo e kishte krijuar këtë situatë me qëllim, për ta torturuar Vaçen, për ta bërë të ndjehej e pafuqishme, për t'i treguar se kush kishte vërtet pushtetin. Natën para koncertit, Vaçja nuk fjet fare. Ajo qëndroi zgjuar në dhomën e saj të fshehtë, duke shikuar dosjen e trashë me raporte që kishte shkruar gjatë viteve. Ajo lexoi raportet e vjetra, lexoi emrat e njerëzve që kishte tradhtuar, lexoi detajet e bisedave private që kishte shkelur. Dhe për herë të parë, ajo e pa veten ashtu siç ishte vërtet, jo si një viktimë e sistemit, por si një bashkëfajtore. Ajo kishte zgjedhur të mbijetojë duke tradhtuar të tjerët. Ajo kishte zgjedhur të mbrojë veten duke shkatërruar të tjerët. Dhe tani, ajo po pagante çmimin e atyre zgjidhjeve. Ajo mori dosjen dhe e mbajti në duar për një kohë të gjatë, duke u përpjekur të vendoste se çfarë të bënte me të. Ajo mendoi ta digjte, ta shkatërronte, ta fshinte çdo provë të asaj që kishte bërë. Por pastaj e kuptoi se nuk kishte kuptim. Sigurimi kishte kopje të gjithçkaje. Nexhmije Hoxha kishte kopje të gjithçkaje. Dosja në duart e saj ishte vetëm një kopje e një të vërtete që nuk mund të fshihej kurrë. Në mbrëmjen e koncertit, Vaçja doli në skenë me një fustan të bardhë të thjeshtë, pa stolitë e zakonshme, pa grim të tepruar. Ajo dukej si një fantazmë, si një hije e gruas që kishte qenë dikur. Salla ishte plot me njerëz, me anëtarë të birosë politike në rreshtat e parë, me kamera televizive që regjistronin çdo moment. Dhe në rreshtin e parë, në një vend nderi, ishte ulur Nexhmije Hoxha, me një shprehje fytyra që ishte e ftohtë dhe e pakëndshme. Ajo e shikonte Vaçen me një vëmendje të veçantë, sikur po priste të shihte se si ajo do të reagonte, se si ajo do të këndonte atë këngë që ishte një kurth i përsosur. Vaçja këndoi këngët e para me një zë që ishte teknikisht i përsosur, por emocionale i zbrazët. Ajo këndoi si një makinë, si një robot, pa asnjë nga pasioni që e kishte bërë të famshme. Dhe njerëzit e vunë re. Ata filluan të pëshpëritnin mes tyre, të pyesnin se çfarë po ndodhte me Vaçen, pse ajo dukej kaq e largët, kaq e ftohtë. Dhe pastaj erdhi momenti i himnit të besnikërisë. Orkestra filloi të luante dhe Vaçja qëndroi në mes të skenës, me mikrofonin në dorë, duke shikuar në sallë. Ajo pa Nexhmije Hoxha që e shikonte me një buzëqeshje të vogël, të ftohtë, të triumfuese. Ajo pa kamerat që ishin të drejtuara nga ajo, duke regjistruar çdo lëvizje, çdo shprehje të fytyrës së saj. Ajo pa mijëra njerëz që prisnin të dëgjonin zërin e saj. Dhe në atë moment, Vaçja mori një vendim. Ajo nuk do të këndonte atë këngë ashtu siç Nexhmije Hoxha donte. Ajo nuk do të këndonte si një grua e frikësuar, si një grua e mposhtur. Ajo do të këndonte me të gjithë pasionin që kishte mbetur në shpirtin e saj, me të gjithë dhimbjen që kishte grumbulluar gjatë viteve, me të gjithë zemërimin që kishte ndjerë ndaj vetes dhe ndaj sistemit që kishte shkatërruar. Ajo do të këndonte si një akt i fundit i sfidës, si një mënyrë për të thënë, Ju mund të më keni shkatërruar, por ju nuk mund të më merrni zërin. Dhe ajo këndoi. Ajo këndoi me një forcë që tronditi sallën, me një pasion që bëri njerëzit të ngrihen në këmbë, me një dhimbje që bëri edhe ata më të fortët të qanin. Ajo këndoi sikur po këndonte për herë të fundit në jetën e saj, sikur po hidhte jashtë të gjithë dhimbjen, të gjithë fajësinë, të gjithë zemërimin që kishte mbajtur brenda për aq kohë. Dhe kur ajo mbaroi, salla shpërtheu në duartrokitje. Njerëzit bërtisnin emrin e saj, kërkonin që ajo të këndonte përsëri. Por Vaçja nuk këndoi përsëri. Ajo thjesht u përkul, u falënderua dhe doli nga skena. Dhe ndërsa dilte, ajo pa Nexhmije Hoxha që e shikonte me një shprehje që nuk ishte më triumfuese, ishte një shprehje zemërimi, një shprehje që thoshte. Ti guxove të më sfidosh, dhe për këtë ti do të paguash. A e kuptoni se çfarë guximi kërkonte ajo performancë? A mund ta imagjinoni se çfarë po kalonte në mendjen e Vaçe Zelës në atë moment, duke ditur se ajo sapo kishte nënshkruar dënimin e saj me atë këngë? Në ditët që pasuan atë koncert, Vaçe Zela priste të arrestohej. Ajo priste që në çdo moment të dëgjonte trokitje në derë, të shihte burrat e sigurimit që vinin ta merrnin. Por trokitja nuk erdhi. Në vend të kësaj, erdhi diçka më e keqe. Erdhi heshtja. Një heshtje e plotë, absolute, që ishte më e tmerrshme se çdo akuzë, se çdo arrest. Emri i Vaçe Zelës filloi të zhduket në programet e radio-televizionit. Koncertet e saj u anulluan pa shpjegim. Ftesat për të kënduar në ngjarje zyrtare pushuan së ardhuri. Ajo u bë e padukshme, sikur nuk ekzistonte më. Por ajo ende jetonte, ende ecte nëpër rrugët e Tiranës, ende shkonte në studio të provave. Ajo ishte bërë një fantazmë, një hije e asaj që kishte qenë dikur. Një grua që ekzistonte, por që askush nuk e shihte më. Dhe në atë heshtje, Vaçja filloi të kuptonte se çfarë kishte ndodhur. Nexhmije Hoxha nuk kishte dashur ta arrestonte. Ajo kishte dashur ta shkatërronte, në një mënyrë më të sofistikuar, më të dhimbshme. Ajo kishte dashur ta bënte të zhduket nga jeta publike, ta bënte të ndjehej e harruar, e braktisur, e pavlerë. Sepse për një artist, për dikë që kishte jetuar për duartrokitjet, për dashurinë e publikut, për atë ndjenjë të qenies në skenë, kjo heshtje ishte më e keqe se vdekja. Ishte si të ishe e gjallë por e varrosur, si të ekzistoje, por të mos kishe asnjë kuptim. Dhe Vaçe e ndjeu këtë dhimbje çdo ditë, çdo orë, çdo minutë. Ajo u zgjua çdo mëngjes me një ndjenjë zbrazëtie që nuk mund të mbushej me asgjë. Ajo shkoi në studio të provave dhe gjeti sallat e zbrazëta, pa asnjë muzikant, pa asnjë drejtor, pa asnjë person që kishte nevojë për zërin e saj. Por kishte një person që ende vinte ta shihte. Ishte Skënder Shehu. Djali i Mehmet Shehut. Djali që ajo kishte raportuar për vite me radhë. Ai vinte në shtëpinë e saj një herë në javë, sillte kitarën e tij dhe i kërkonte asaj të këndonte për të. Vetëm për të, jo për askënd tjetër. Dhe Vaçja këndonte. Ajo këndonte me një zë që ishte i thyer, i lodhur, por që ende kishte diçka të bukur në të. Dhe Skënderi e dëgjonte me sy të mbyllur, me një shprehje paqeje në fytyrë, sikur zëri i saj ishte e vetmja gjë që e mbante të lidhur me botën. Ai nuk e dinte se ajo i kishte tradhtuar. Ai nuk e dinte se çdo fjalë që ai i kishte thënë asaj, kishte shkuar te babai i tij. Ai thjesht e donte atë si një mentor, si një mësuese, si një grua që e kishte kuptuar kur askush tjetër nuk e kishte bërë. Dhe Vaçja, duke e parë atë djalë të ri që ende i besonte, që ende e respektonte, ndjeu një dhimbje që ishte më e thellë se çdo dhimbje që kishte ndjerë ndonjëherë. Ajo donte t'i tregonte të vërtetën, donte t'i kërkonte falje. Donte ta lironte nga iluzionet e tij. Por ajo nuk guxoi, sepse nëse i tregonte të vërtetën, ai do ta urrente. Ai do ta shihte si tradhtaren që ishte, dhe ajo nuk mund ta duronte atë. Ajo nuk mund ta duronte të humbiste edhe atë lidhje të fundit me dikë që ende e shihte si njeri, jo si një kukull, jo si një mjet, por si një grua e vërtetë me një zemër të vërtetë. Kështu që ajo vazhdoi të gënjente. Ajo vazhdoi të buzëqeshte, të këndonte, të shtirte se gjithçka ishte në rregull. Dhe çdo ditë, ajo ndjeu se po vdiste pak nga pak, se diçka brenda saj po shuhet, se ajo po bëhej një hije edhe për veten e saj. Në dimrin e vitit 1978, Vaçe Zela u ul në dhomën e saj të fshehtë për herë të fundit. Ajo mori dosjen e trashë me raporte, dosjen që kishte mbajtur të fshehur për aq vite, dhe e shikoi për një kohë të gjatë. Pastaj ajo e çoi atë dosje në oxhak dhe e hodhi në zjarr. Ajo qëndroi atje dhe e pa atë duke u djegur, duke parë si faqet ktheheshin në hi, si emrat zhduken, si sekretet e saj shkatërroheshin. Por ajo e dinte se kjo nuk do të thoshte asgjë, sepse sekretet nuk ishin në atë dosje. Sekretet ishin në shpirtin e saj, në kujtesën e saj, në atë ndjenjë faji që do ta ndiqte për pjesën tjetër të jetës së saj. Ajo kishte djegur letrën, por nuk mund të dinte të vërtetën. Dhe e vërteta ishte se ajo kishte tradhtuar, kishte gënjyer, kishte shitur shpirtin e saj për të mbijetuar. Dhe tani, ajo po jetonte me pasojat e atyre zgjidhjeve, duke ditur se ajo nuk do të mund të falej kurrë, as nga të tjerët, as nga vetja e saj. A mund ta imagjinoni atë ndjenjë të fundit të dëshpërimit, atë kuptim se nuk ka më rrugëdalje, se ti je bërë ajo që ke urryer më shumë? A mund ta kuptoni pse Vaçe Zela zgjodhi të jetojë në heshtje për pjesën tjetër të jetës së saj, duke mos folur kurrë për atë që kishte kaluar, duke mbajtur sekretet e saj deri në varr? Në arkivat e Ministrisë së Brendshme, të hapura vetëm pas vitit 2000, U gjet një dokument që nuk duhej të ekzistonte kurrë. Ishte një letër, e shkruar me dorë, me shkronjë të vjetër dhe të kujdesshme, e datuar 10 dhjetor 1980. Letra nuk kishte firmë, por stili i shkrimit dhe letra zyrtare me stemën e presidencës nuk linin dyshim për autorin. Ishte shkruar nga Enver Hoxha personalisht dhe ishte drejtuar Ramiz Alisë, atij që do të bëhej pasardhësi i tij. Përmbajtja e letrës ishte e çuditshme, pothuajse konfesionale për një diktator që nuk kishte pranuar kurrë asnjë dobësi. Ai shkruante, Shoku Ramiz, ka gjëra që një burrë i mban për vete gjatë gjithë jetës, 2000, po që duhen thënë përpara se të jetë shumë vonë. Vaçe Zela nuk është ajo që njerëzit mendojnë. Ajo nuk është as heroina që populli e adhuron, as tradhtarja që disa e dyshojnë. Ajo është diçka më e ndërlikuar, më njerëzore, më tragjike. Unë e di këtë sepse unë jam ai që e shpëtova, jo sepse doja, por sepse duhej. Dhe tani, duke parë se çfarë u bë ajo, Pyetem nëse shpëtimi im ishte vërtet një shpëtim, apo ishte një dënim më i keq se vdekja. Kjo letër nuk u publikua kurrë zyrtarisht. Ajo u mbyll përsëri në arkiva, e klasifikuar si dokument personal pa rëndësi historike. Por disa gazetarë që e lexuan atë në fillim të viteve 2000, filluan të bënin pyetje. Çfarë kishte dashur të thoshte Enveri me ato fjalë? Pse ai e kishte shpëtuar Vaçe Zelen? Dhe çfarë e kishte bërë atë të pendohej për atë vendim? Për të kuptuar këtë, duhet të kthehemi në atë dimër të vitit 1980, kur Enver Hoxha, tashmë i sëmurë dhe i dobësuar nga vitet, po përballej me fundin e tij të pashmangshëm. Ai kishte filluar të shihte gjërat ndryshe, të vlerësonte jetën ndryshe, të pyeste veten për trashëgiminë që do të linte pas. Dhe në ato momente të vetmisë, kur ai ulej në studion e tij private dhe dëgjonte radio, Ai shpesh kërkonte të dëgjonte zërin e Vaçe Zeles. Por zëri i saj nuk dëgjohej më. Ajo ishte heshtur, ishte zhbërë, ishte bërë një fantazmë. Dhe Enveri për herë të parë në jetën e tij ndjeu diçka që i ngjante pendimit. Ai e thirri Ramiz Alinë një mbrëmje dhe i tregoi për Vaçen. I tregoi se si ai kishte dhënë urdhrin që emri i saj të hiqej nga lista e zezë, se si ai kishte menduar se po e mbrojte një talent të madh kombëtar, se si ai nuk kishte ditur se ajo ishte tashmë e burgosur në një rrjet marrëveshjesh të ndyra me Mehmet Shehun dhe me Sigurimin. Unë mendova se po e shpëtoja, i tha Enveri Ramizit me një zë të lodhur, por në të vërtetë unë e dënova në një jetë që ishte më e keqe se burgu, sepse unë e detyrova të jetonte me sekretet e saj, me fajësinë e saj, me atë ndjenjë se ajo kishte shitur shpirtin e saj për të mbijetuar. Dhe tani duke e parë se si ajo ka heshtur, se si ajo ka zhbërë, unë kuptoj se shpëtimi im ishte një krim më i madh se çdo akuzë që mund t'i bëhej asaj. Ramiz Alia dëgjoi në heshtje, pa ditur se çfarë të thoshte. Ai nuk kishte parë kurrë Enverin kaq të thyer, kaq të dyshimtë për vendimet e tij, dhe kjo e tronditi më shumë se çdo gjë tjetër që kishte dëgjuar ndonjëherë. Por historia e Vaçe Zelës nuk mbaroi me atë letër të Enverit. Ajo vazhdoi të jetonte, të mbijetonte, të ecte nëpër rrugët e Tiranës si një hije e asaj që kishte qenë dikur. Ajo nuk këndoi më në publik për vite me radhë. Ajo u tërhoq në heshtje, në një jetë private që askush nuk e njihte, në një botë të brendshme që ishte plot me fantazma dhe me pendime. Por kishte një person që nuk e harroi kurrë. Ishte Skënder Shehu, djali i Mehmet Shehut, djali që ajo kishte raportuar për vite me radhë, djali që tani ishte në një kamp pune në veri të Shqipërisë, duke vuajtur për krimet e babait të tij. Ai shkruante letra Vaçes nga kampi, letra që nuk i arrinin kurrë, sepse ishin të censuruar nga Sigurimi. Por ai vazhdoi të shkruante, duke i thënë asaj se si zëri i saj ishte e vetmja gjë që e mbante të gjallë, se si ai kujtonte momentet kur ajo i mësonte të këndonte, se si ai e konsideronte atë si nënën e dytë që nuk kishte pasur kurrë. Dhe Vaçja, që nuk i mori kurrë ato letra, nuk e dinte se sa shumë ajo do të thoshte për atë djalë që ajo kishte tradhtuar. A mund ta imagjinoni dhimbjen e Skënder Shehut duke shkruar letra që nuk do të lexoheshin kurrë, duke besuar në një grua që e kishte tradhtuar pa e ditur? A mund ta kuptoni tragjizmin e kësaj historie, ku dy njerëz që kishin nevojë për njëri-tjetrin ishin ndarë nga një sistem që i kishte shkatërruar të dy? Në pranverën e vitit 1981, pak muaj para vdekjes së Mehmet Shehut, ndodhi diçka që ndryshoi gjithçka për Vaçe Zelën. Ajo mori një vizitë të papritur në shtëpinë e saj. Ishte një grua e vjetër, e veshur me rroba të zeza, me një shami në kokë që i mbulonte pjesën më të madhe të fytyrës. Gruaja hyri pa trokitur, sikur e njihte rrugën, sikur kishte qenë atje më parë. Vaçja që ishte vetëm në shtëpi u frikësua në fillim, por pastaj gruaja hoqi shaminë dhe Vaçja e njihi. Ishte Fiqrete Shehu, gruaja e Mehmet Shehut, gruaja që tani jetonte në një apartament të vogël pas rënies në disgrace të familjes së saj. Ajo erdhi dhe u ul në kolltugun përballë Vaçes pa pritur ftesë. Fytyra e saj ishte e rrudhur, e lodhur, por sytë e saj ishin të mprehtë, plot me një inteligjencë që nuk ishte shuar nga vuajtjet. Unë e di gjithçka, tha Fiqrete me një zë të qetë, por të fortë. E di për raportet që ti shkruaje për djalin tim. E di për marrëveshjen që ti bëre me burrin tim. E di se si ti u përpoqe ta mbronish Skënderin duke fshehur detaje, duke shkruar raporte të paqëna. E di gjithçka, sepse unë lexova dosjen tënde kur Mehmeti e solli në shtëpi një natë dhe e harroi në studion e tij. Vaçja ndjeu se zemra po i ndalonte. Ajo donte të fliste, të shpjegonte, të kërkonte falje, por nuk doli asnjë fjalë nga goja e saj. Fiqrete vazhdoi. Unë nuk kam ardhur këtu për të të akuzuar. Kam ardhur për të të thënë diçka që ti duhet ta dish. Skënderi nuk të urren. Ai nuk e di asgjë për atë që ti bëre. Dhe unë nuk do t'ia them kurrë, sepse ai ka nevojë për diçka në të cilën të besojë, për dikë që të kujtojë me dashuri. Dhe ti je ajo person për të. Kështu që unë do ta mbaj këtë sekret, jo për ty, por për të. Vaçja filloi të qante. Ishin lot që kishin grumbulluar për vite, lot që nuk kishin dalë kurrë, Lot që tani po rrjedhin si një lumë që kishte thyer digën. Ajo qau për Skënderin, për atë djalë të pafajshëm që ajo kishte tradhtuar. Ajo qau për veten e saj, për gruan që kishte qenë dikur dhe që tani nuk ekzistonte më. Ajo qau për të gjithë ata njerëz që ajo kishte raportuar, për të gjitha sekretet që ajo kishte shitur, për të gjithë shpirtin që ajo kishte humbur. Dhe Fiqrete e la të qante. Ajo nuk e prek, nuk e nguzhëlloi. Thjesht qëndroi atje dhe e shikoi, duke e lënë të hidhte jashtë të gjithë dhimbjen që kishte mbajtur brenda për aq kohë. Kur Vaçja mbaroi së qari, Fiqrete u ngrit për të ikur. Por para se të dilte, ajo u kthye dhe tha. Ti mendon se ti je e vetmja që tradhtoi. Por ne të gjithë tradhtojmë në këtë sistem. Disa tradhtojnë të tjerët, disa tradhtojnë veten, dhe disa, si unë dhe ti, tradhtojnë të dyja. Kjo nuk të bën më pak fajtor, por të bën më njerëzore. Dhe ndoshta në fund, kjo është e vetmja gjë që na mbetet, të jemi njerëz, edhe kur sistemi përpiqet të na bëjë monstra. Pas asaj vizite, Vaçe Zela filloi të ndryshonte. Ajo nuk u kthye në skenë, nuk filloi të këndonte përsëri në publik, por ajo filloi të jetonte ndryshe. Ajo filloi të takohej me njerëzit që kishte raportuar, të kërkonte falje në mënyra të vogla, të diskreta, pa u shpjeguar kurrë plotësisht se për çfarë po kërkonte falje. Disa e falën pa e kuptuar. Të tjerë e refuzuan, duke e parë si një grua të çmendur që po kërkonte vëmendje. Por Vaçja nuk u dorëzua. Ajo vazhdoi të kërkonte falje, të përpiqej të riparonte atë që kishte thyer, edhe pse e dinte se disa gjëra nuk mund të riparoheshin kurrë. Dhe në atë proces, ajo gjeti diçka që kishte humbur për aq kohë. Një ndjenjë paqeje, një ndjenjë se ajo po bënte diçka të drejtë, edhe nëse ishte shumë vonë, edhe nëse nuk do të ndryshonte asgjë. A mund ta kuptoni atë nevojë për falje, atë dëshirë për të riparuar të kaluarën edhe kur e di se është e pamundur? A mund ta imagjinoni guximin që kërkohej për Vaçe Zelën të përballej me njerëzit që ajo kishte tradhtuar dhe të kërkonte faljen e tyre? Në dhjetor të vitit 1981, Mehmet Shehu u gjet i vdekur në shtëpinë e tij në rrethana që regjimi i quajti vetëvrasje. Por askush nuk e besoi këtë version. Të gjithë e dinin se ai ishte eliminuar, se ai ishte bërë shumë i rrezikshëm, se ai kishte ditur shumë sekrete. Dhe pas vdekjes së tij, e gjithë familja Shehu u arrestua, u akuzua për tradhti, u dënua me burgim dhe me internime. Skënder Shehu, djali që Vaçe Zela kishte raportuar për vite me radhë, u dërgua në një kamp pune në Spac. Një nga kampet më të tmerrshme në Shqipëri. Ai vuajti atje për 10 vjet, duke u torturuar, duke u uritur, duke u shkatërruar fizikisht dhe mendërisht. Dhe gjatë gjithë asaj kohe, ai mbajti në zemër kujtimin e Vaçe Zelës, kujtimin e asaj gruaje që e kishte mësuar të këndonte, që e kishte dëgjuar, që e kishte kuptuar. Ai nuk e dinte se ajo kishte qenë pjesë e sistemit që e kishte shkatërruar. Ai thjesht e kujtonte si një dritë në errësirën e jetës së tij. Kur Skënderi u lirua në vitin 1991, pas rënies së regjimit komunist, ai ishte një burrë i thyer. Ai kishte humbur 10 vjet nga jeta e tij, kishte humbur shëndetin e tij, kishte humbur të gjithë familjen e tij. Nëna e tij, Fiqrete, kishte vdekur në internim. Vëllezërit e tij ishin shpërndarë nëpër botë, duke u përpjekur të harronin emrin që mbanin. Dhe Skënderi që tani ishte një burrë 31 vjeç, por që dukej 50, u kthye në Tiranë, pa ditur se çfarë të bënte me jetën e tij. Gjëja e parë që ai bëri ishte të kërkonte Vaçe Zelën. Ai pyeti njerëzit, kërkoi adresën e saj dhe një ditë shkoi në shtëpinë e saj dhe trokiti në derë. Vaçja hapi derën dhe kur e pa, ajo pothuajse nuk e njih. Ai ishte bërë kaq i dobët, kaq i rrudhur, kaq i thyer. Por sytë e tij ishin të njëjtë. Ato sy të zgjuar dhe të butë që ajo kujtonte nga vitet kur ai ishte një djalë i ri plot ëndrra. Ata u ulën në dhomën e ndenjës dhe folën për orë të tëra. Skënderi i tregoi asaj për kampet, për torturat, për urinë, për të ftohtën, për dhimbjen që nuk mbaronte kurrë. Ai i tregoi se si ai kishte mbijetuar duke kujtuar momentet e lumtura të jetës së tij dhe se si një nga ato momente ishte koha që ai kalonte me të, duke mësuar të këndonte, duke dëgjuar zërin e saj. Ti ishe e vetmja që më trajtoi si një njeri. Ti ishe e vetmja që më trajtoi si një njeri. Jo si djali i Mehmet Shehut, jo si një mjet politik, por si një djalë që donte të mësonte muzikë. Dhe unë nuk do ta harroj kurrë këtë. Vaçja dëgjoi dhe ndjeu se zemra po i thyhej. Ajo donte t'i thoshte se ajo nuk kishte qenë ajo që ai mendonte, se ajo e kishte tradhtuar, se ajo kishte qenë pjesë e sistemit që e kishte shkatërruar. Por ajo nuk guxoi, sepse ajo e pa se ai kishte nevojë për atë kujtim, për atë besim, për atë dritë në errësirën e jetës së tij. Dhe nëse ajo ia merrte atë, ajo do t'i merrte të vetmen gjë që e mbante atë të gjallë. Kështu që ajo thjesht e përqafoi. Ajo e mbajti në krah dhe e la të qante, ashtu siç ai kishte nevojë të qante, ashtu siç ai nuk kishte mundur të qante për 10 vjet në ato kampe ku çdo shenjë dobësie ndëshkohej me torturë. Dhe ndërsa e mbante, ajo pëshpëriti: Më fal, të lutem, më fal. Skënderi nuk e kuptoi se për çfarë po kërkonte falje. Ai mendoi se ajo po kërkonte falje për atë që i kishte ndodhur atij, për faktin se ajo nuk kishte mundur ta mbrojë. Dhe ai i tha: Nuk ka asgjë për të falur. Ti bëre gjithçka që mund të bëje. Ti ishe e vetmja që më trajtoi me njerëzi. Dhe unë do të jem përgjithmonë mirënjohës për këtë. Dhe Vaçja, duke dëgjuar ato fjalë, ndjeu një dhimbje që ishte më e thellë se çdo dhimbje që kishte ndjerë ndonjëherë, sepse ajo e dinte se ajo nuk meritonte atë falje, se ajo nuk meritonte atë mirënjohje, se ajo ishte një gënjeshtare që po lejonte atë djalë të besonte në një iluzion. Por ajo nuk tha asgjë. Ajo thjesht e mbajti dhe qau me të, duke ndarë dhimbjen e tij, edhe pse e dinte se ajo kishte kontribuar në atë dhimbje. A mund ta imagjinoni atë moment, atë përqafim që ishte njëkohësisht një akt dashurie dhe një akt tradhtie? A mund ta kuptoni kompleksitetin e ndjenjave të Vaçe Zeles, duke ditur se ajo po jepte ngushëllim për një djalë që ajo vetë kishte ndihmuar ta shkatërrojë? Vaçe Zela jetoi deri në vitin 2018. Ajo vdiq në moshën 69 vjeç në shtëpinë e saj në Tiranë, e rrethuar nga fëmijët e saj dhe nga disa miq të vjetër. Në ditët e fundit të jetës së saj, ajo foli pak, por ajo këndoi. Ajo këndoi me një zë të dobët, të thyer, por që ende kishte diçka të bukur në të. Ajo këndoi këngët e vjetra, këngët që e kishin bërë të famshme, këngët që njerëzit e adhuronin. Dhe ndërsa këndonte, ajo mbyllte sytë dhe shihte fytyrën e Skënder Shehut, atij djali që ajo kishte tradhtuar, por që e kishte falur pa e ditur se për çfarë po e falte. Ajo shihte fytyrën e Mehmet Shehut, atij burri të fuqishëm që e kishte detyruar të bëhej spiune. Ajo shihte fytyrën e Nexhmije Hoxhës, asaj gruaje të ftohtë që e kishte torturuar me heshtje. Ajo shihte fytyrën e Enver Hoxhës, atij diktatatori që e kishte shpëtuar, por që në të vërtetë e kishte dënuar në një jetë që ishte më e keqe se burgu. Dhe ajo shihte fytyrën e saj të re, fytyrën e asaj vajze nga Lushnja që kishte ëndërruar të këndonte, që kishte besuar se arti ishte liri, që nuk kishte ditur se në Shqipërinë e Enver Hoxhës, arti ishte vetëm një mjet tjetër i kontrollit, një kafaz tjetër ari që shkëlqente nga jashtë, por që ishte i errët dhe i ftohtë nga brenda. Ajo donte t'i thoshte asaj vajze të re: Mos e bëj, mos prano, mos shko në Tiranë. Qëndro në Lushnjë, këndo për njerëzit e thjeshtë, jeto një jetë të thjeshtë por të lirë. Sepse fama, suksesi, duartrokitjet, të gjitha këto nuk vlejnë asgjë nëse ti humbet veten në proces. Por ishte shumë vonë për këshilla, ishte shumë vonë për pendime, ishte shumë vonë për gjithçka përveç të vërtetës. Dhe e vërteta ishte se Vaçe Zela kishte jetuar një jetë të ndarë në dy, pjesa publike, ku ajo ishte një yll i ndritshëm, një zë i bukur, një simbol i artit shqiptar, dhe pjesa private, ku ajo ishte një grua e thyer, një tradhtare, një viktimë e një sistemi që e kishte shkatërruar nga brenda. Kur ajo vdiq, mijëra njerëz erdhën në funeral. Ata qanë, ata sollën lule, ata kënduan këngët e saj, ata e kujtuan si një legjendë, si një artist të madh, si një grua që kishte dhënë gjithçka për artin e saj. Por askush nuk e dinte të vërtetën. Askush nuk e dinte për dosjen e fshehtë, për raportet, për marrëveshjet e ndyra, për dhimbjen që ajo kishte mbajtur brenda për aq vite. Dhe ndoshta kjo ishte më mirë, sepse njerëzit kishin nevojë për heronj, për legjenda, për diçka në të cilën të besonin. Dhe Vaçe Zela, edhe në vdekje, u dha atyre atë që kishin nevojë. Një histori të bukur, një kujtim të ndritshëm, një zë që do të mbetej përgjithmonë në kujtesën e tyre. Por e vërteta ishte shumë më e ndërlikuar, shumë më e dhimbshme, shumë më njerëzore se çdo legjendë. E vërteta ishte se ajo kishte qenë njëkohësisht viktimë dhe bashkëfajtore, njëkohësisht e tradhtuar dhe tradhtare, njëkohësisht e dashur dhe e vetmuar. Dhe kjo e vërtetë që u varros me të, është ajo që ne duhet ta kujtojmë sot. Pas vdekjes së Vaçe Zelës, Skënder Shehu shkroi një ese të gjatë për të, një ese që u publikua në një revistë letrare në Tiranë. Në atë ese, ai shkruante për dashurinë e tij për muzikën, për rolin që Vaçja kishte luajtur në jetën e tij. Për atë ndjenjë mirënjohjeje që ai ndjente ndaj saj. Ai shkruante: Ajo ishte më shumë se një mësuese. Ajo ishte një nënë shpirtërore, një udhëzuese, një dritë në errësirën e jetës sime. Kur lexova atë ese, kur pashë ato fjalë plot dashuri dhe mirënjohje, ndjeva një dhimbje të thellë, sepse unë e dija të vërtetën që Skënderi nuk e dinte. Unë e dija se Vaçja e kishte tradhtuar, se ajo kishte raportuar për të, se ajo kishte qenë pjesë e sistemit që e kishte shkatërruar. Por unë e dija edhe se ajo e kishte dashur, se ajo kishte përpjekur ta mbrojë, se ajo kishte jetuar me fajësinë e asaj tradhtie për pjesën tjetër të jetës së saj. Dhe kjo më bën të mendoj, çfarë është e vërteta? A është ajo që ndodhi vërtet? Apo ajo që njerëzit besojnë se ndodhi? A është më mirë të dish të vërtetën dhe të vuash për të, apo të jetosh me një iluzion që të jep paqe? Skënder Shehu jetoi pjesën tjetër të jetës së tij duke besuar se Vaçe Zela kishte qenë një grua e mirë që e kishte ndihmuar. Dhe ky besim e bëri atë të lumtur, e bëri atë të ndjehej i dashur, e bëri atë të gjejë kuptim në vuajtjet e tij. Nëse ai do të kishte ditur të vërtetën, ai do të kishte humbur atë paqe, atë ngushëllim, atë dritë. Kështu që ndoshta në fund, Vaçja bëri gjënë e duhur duke mos i thënë të vërtetën. Ndoshta ajo e dha atij djalin dhuratën më të madhe që mund t'i jepte, iluzionin e dashurisë, iluzionin e kujdesit, iluzionin se dikush e kishte vlerësuar për atë që ishte, jo për emrin që mbante. Dhe ndoshta kjo është ajo që ne të gjithë bëjmë, jetojmë me iluzione, me gënjeshtra të vogla, me sekrete që mbajmë për të mbrojtur ata që duam. Sepse e vërteta, shpesh, është shumë e dhimbshme për t'u duruar. Historia e Vaçe Zelës nuk është thjesht historia e një këngëtareje të famshme që u bë bashkëpunëtore e sigurimit. Është historia e një gruaje që u përpoq të mbijetojë në një sistem që e detyroi të zgjidhte midis jetës së saj dhe shpirtit të saj. Është historia e një gruaje që zgjodhi jetën, por që pagoi çmimin e asaj zgjedhjeje çdo ditë për pjesën tjetër të ekzistencës së saj. Është historia e një gruaje që tradhtoi të tjerët për të mbrojtur veten, por që në fund tradhtoi veten më shumë se kushdo tjetër. Dhe është historia e një gruaje që pavarësisht nga të gjitha gabimet e saj, nga të gjitha tradhtitë e saj, nga të gjitha sekretet e saj, mbeti një njeri. Një njeri me dobësi, me frikra, me pendime, por edhe me dashuri, me pasion, me një dëshirë për të bërë gjënë e duhur edhe kur ishte shumë vonë. Dhe ndoshta kjo është mësimi më i rëndësishëm i kësaj historie. Se ne të gjithë jemi njerëz. Se ne të gjithë bëjmë gabime. Se ne të gjithë tradhtojmë, në një mënyrë ose në një tjetër, veten ose të tjerët. Por ajo që na përcakton nuk janë gabimet që bëjmë, por mënyra se si jetojmë me ato gabime. Mënyra se si përpiqemi të riparojmë atë që kemi thyer. Mënyra se si kërkojmë falje edhe kur e dimë se nuk do të na falet kurrë. Vaçe Zela jetoi me sekretet e saj deri në fund. Ajo nuk foli kurrë publikisht për atë që kishte bërë. Ajo nuk shkroi kujtime, nuk dha intervista, nuk u përpoq të justifikohej. Ajo thjesht jetoi, këndoi kur mund të këndonte dhe heshti kur duhej të heshte. Dhe në atë heshtje, në atë refuzim për t'u justifikuar, ka një dinjitet të veçantë, një forcë që vjen nga pranimi i fajit, nga jetesa me pasojat e zgjidhjeve tona. Sot, më shumë se 30 vjet pas vdekjes së saj, ne ende e kujtojmë Vaçe Zelën si një nga zërat më të bukur që Shqipëria ka prodhuar ndonjëherë. Ne ende dëgjojmë këngët e saj, ende ndjejmë atë pasion që ajo vinte në çdo notë, ende prekemi nga ajo ngrohtësi që zëri i saj kishte. Por tani, duke ditur historinë e saj të plotë, duke ditur sekretet që ajo mbajti, duke ditur dhimbjen që ajo jetoi, ne mund ta vlerësojmë atë edhe më shumë. Jo si një heronjë të përsosur, por si një grua të vërtetë që luftoi, që vuajti, që gaboi, por që në fund gjeti një mënyrë për të jetuar me dinjitet edhe në mes të gjithë asaj dhimbjeje. Dhe ndoshta kjo është trashëgimia më e madhe që ajo na la, jo vetëm zërin e saj të bukur, por edhe shembulli i saj i qëndrueshmërisë njerëzore, aftësia për të vazhduar të jetosh, të vazhdosh të këndosh, të vazhdosh të shpresosh edhe kur gjithçka tjetër është thyer. Miq të dashur, historia e Vaçe Zelës na mëson se jeta nuk është e bardhë ose e zezë. Ajo është plot me nuanca gri, plot me zgjedhje të vështira, plot me momente ku ne duhet të zgjedhim midis të keqes dhe të keqes më të vogël. Ajo na mëson se sistemi mund të na thyejë, por nuk mund të na shkatërrojë plotësisht, nëse ne ruajmë diçka nga njerëzëria jonë, nga aftësia jonë për të dashur, për të penduar, për të kërkuar falje. Dhe ajo na mëson se e vërteta, edhe kur është e dhimbshme, duhet thënë, sepse vetëm duke përballuar të vërtetën, ne mund të mësojmë nga e kaluara dhe të ndërtojmë një të ardhme më të mirë. Vaçe Zela nuk ishte as heronjë, as tradhtare. Ajo ishte thjesht një grua që u përpoq të mbijetojë në një kohë kur mbijetesa kërkonte çmime të larta. Dhe për këtë ajo meriton jo vetëm kujtimin tonë, por edhe kuptimin tonë, dhembshurinë tonë dhe faljen tonë. Dhe ju, çfarë mendoni? A ishte Vaçe Zela viktimë e një sistemi mizor që e detyroi të bëhej bashkëfajtore në krimet e tij, apo ajo kishte zgjedhje dhe zgjodhi gabim? A duhet ta kujtojmë atë si një artist të madh që dha gjithçka për artin e saj, apo si një grua që tradhtoi të tjerët për të mbrojtur veten? A është e mundur të jesh të dyja njëkohësisht? Viktimë dhe bashkëfajtore, e dashur dhe e vetmuar, heronjë dhe tradhtare. Shkruani mendimet tuaja në komente, na tregoni nëse ju ose familja juaj e kujtoni Vaçe Zelen, nëse keni dëgjuar histori për të që nuk janë thënë kurrë publikisht. Shtypni like nëse kjo histori ju preku, nëse ju bëri të mendoni ndryshe për atë kohë, për ato njerëz, për ato zgjedhje të vështira që ata duhej të bënin. Dhe abonohuni në kanalin tonë sepse ne do të vazhdojmë të tregojmë histori të tilla, histori që nuk janë të lehta, që nuk janë të këndshme, por që janë të vërteta dhe që meritojnë të dëgjohen. Sepse vetëm duke njohur të kaluarën, duke kuptuar kompleksitetin e saj, duke pranuar se njerëzit nuk janë as engjëj as demonë, por thjesht njerëz, ne mund të ndërtojmë një të ardhme ku të tilla zgjedhje nuk do të duhet të bëhen më kurrë.